në Shqipëri nuk ka arsim. Në gjënë. Po, të gjëj. Sot universitetet janë bo lokal. Gjithë studentat i ke në lokale. Pa që është mësimi, paguj paret me deftesat, diplomat. Po të flasish për arsimin para universitar, nuk ke në zanës që di një tabel shumëzimi dhe një tabel pjestimi. Po? Arsimtarët janë personat më të papërgjeshëm. Pse më të papërgjeshmin? Sepse poshtorin brezin që përriqin. Në kuptan? Po? Nuk ka disiplinë, nuk ka regullë, nuk ka absolutisht, absolutisht asisem. Është një shturje e paparashikume. Për të mbje keqë. Unë kam fëmi në klasë të 9, në klasë të 5 dhe të 6. Sdin të ta beli shumë zimë pjestim, zë të rikun, zdi këta i zhenë shkollë. A gudan. Po të shkështë të mësusim, mësusim, thotë, asë kam të dejtë, s'kam të dejtë. Absolutisht, drejtë zëngjirin, me rogën, hecën të rezim, mësesh, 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 mësesh